Në prag të rinisjes së vitit të ri shkollor, specialistët e shëndetit publik kanë hartuar një protokoll për rritjen e sigurisë gjatë zhvillimit të mësimit në shkolla në kushte pandemie nga koronavirusi. Udhëzuesi i SHP-s, që ABC News mësoi se është miratuar tashmë nga Komiteti Teknik i Ekspertëve për situatën e Covid, parashikon rregulla për nxënësit, mësuesit dhe personelin e shkollave. Sipas udhëzuesit, hyrja e nxënësve do të jetë sipas një grafiku që do të monitorohet nga një mësues përgjegjës për të shmangur grumbullimin në një fashë të caktuar. Nxënësit në radh për të hyrë në shkollë, por edhe në mjediset të tjera brenda saj, do të duhet të mbajnë maskë dhe do të jenë në një distancë 1.5 metra larg njëri tjetrit. Matje e temperaturës do të jetë një rutinë e përditshme. Është ndaluar që nxënësit të dalin nga godina e shkollës dhe të rikthehen përsëri në të brenda ditës. Për ta do të lejohet vetëm dalja në ambientet e shkollës dhe kjo do të kryhet sipas disa rregullave të distancimit fizik. Ndërkohë, gjatë procesit mësimor në klasa, mësuesi sipas thjullëzimit të specialistëve të ISHP-s duhet të qëndrojnë 2 metra larg nga nxënësit. Në një bank nuk lejohet të qëndrojnë më shumë se një nxënës dhe banka do të jenë larg njëra tjetrës 1.5 metra. Dritaret do të duhet të qëndrojnë të hapura gjatë gjithë kohës. Nxënësve gjatë orëve të mësimit u ndalohet të dalin nga klasat. Por kur këtë do ta kenë të domosdoshme, si në rastet e tualetit, udhëzimi parashikon që ata të jenë të shoqëruar. Për të mos krijuar mbi popullim në klasa, në udhëzim thuhet se mësimi mund të bëhet edhe në oborret e shkollave, kur diçka e tillë është e mundur. Sipas këtij udhëzimi, mësuesi do të duhet të jenë gjatë gjithë kohës vigjilent dhe të gatshëm për të përmbushur kërkesat që mund të kenë nxënësit për stafin mësimor apo sekretarin. Ata nxënës që nuk do të respektojnë këto rregulla gjatë qëndrimit në ambientet e shkollës, sipas udhëzuesit, do të trajtohen me masa disiplinore nga Komisioni Etikës dhe i Sjelljes. Këto informacione mësuesit përgjegjës janë të detyruar t'ua përsërisin shumë herë nxënësve dhe po ashtu do të jenë të afishuara në ambientet e shkollave.